Kush zgjat i parë? Cili qëhet i pari e përgatit kafen, me gjithë se unë jëmë ka demel tanë kohën. Mirë po fajet e demeliste ime i ka kjo. A, po, zonja Halimi zbën me lasë drushëm. Se nuk i pilqen kur farë punë jemja. Edhe më ka bo demel në këtë punën, se i përket punëve të shpisë, tonë jetën, lije, ti nuk bënd, ti nuk bënd, tash edhe kur të bëthet lije, se ma mi është s'podin hiq. Në një njën mu po më konvenon ajo. Ti po të konvenon? Sa në në përbëj bukur, më përthom, ja, pa tjetër, ta qesë kafen, lije, kështu që shumicën e kohës, kjo është ajo që më ka bajtë mu. Edhe ja di për nërë, po të thomë kështu, ka vujtë me mu shumë. Kina posë për repeti gjatë jetës. Këmë qenë edhe i Burgosë në 75-tëvë. I ka rritë fëmin vetë në Varfnitë, s'ka ishme. I ka shkollu fëmin. Kështu që jam, ja di që shtu në kymetin. Por edhe kjo me muë, mos jelë mirë. Se një mësus para që 60 vite që këmë dalë në detyrë, para 60 vite, shatere mësusin i këqyrshin e për birat gardhit. E mësus, dhe më thonë, këmë pas shansa që të martohëm, që të zgjedhë, që të... Po që fati, kësha pas që... Që fati, amë të karë një fati mirë. Amë fati mirë, për mirë. Zonja Halime, pëse se lënë ti bëhet punët? Bashkëshorë. Ja ke kalu krejt përgjithësit vetës. Se si bën mirë në fakt kjo? Po, se une nuk e lam të astash me punu në shërë respekti për burë në natë kërën teme, po dufke me respektu burin shumë. Edhe tash komet qashtë. Nuk mëj me lam të me punu, se të shakta të punu, në dojë këtë shumë dhe që është një përgjithë tullë për bje. Vlau i saj e kom pas shëtë në gusht, ka njës me feju një vend tjetër, edhe mu ka afru, ka thot taf, i kam një motër, ta kisha dhanë për atë ku, ko pak vështira, po kuptër. Asë që i kisha pak ta, asë që disha kush është kjo, asë dishka për në bazë të besës tina, të fjallëve tina, thash pobre. Edhe kështu që e kina posta një probleme, masa ne i që shkojnë... Pasaj dollën probleme. Regoni, kur e ke po mas pari? Se ti se pas ke po ma herët. Ja, ja, kur. Që shëndive kur e po me mas pari? Edhe ti, zonja Halime? Po, me thotë vërtetën... A ke dashurin që kem para, jo? Jino, po s'ka pas aty dashuri, vishë kërë u kanë shtinë dhondër, që ato të po mas pari. Edhe kërë e kanë prunu, se në kërë e se i kanë prunu, do isha me këqyrë, më zgjatë që a krytë me po, ato e gratë e lagjës, ato e të famë, jo, jo, i këse marë rënshti, nuk duhet me ko këtu, e pritë që hastret me shkue, me po. Erdë koha me mështinë dhaunër, më qurë aty disa grusht të shpinës, edhe veqe nuk më mërdzun, kjo e mbullume me atë mbulljojën e nërë, edhe ofrova ka dalë dhe. Dhe për këqyri, thash, mashallah, për zotin... A, të pëllqyri, pasa, ja? Nëm, këndrasi se këpohë. Pa diskutim, thash, e mirë koke. Po, në atë kohë, edhe unë jëmë kohë i kulturu me, thash i që, du vishë një dëvërtet, si më njoftë, nëse ke pasë në i dashni i dikun, që shke arë sante, unë e të qejtë të prindët, edhe jepja dashnin ati që ja ke dhanë, që ke pas dashnin, që ku është gjallë. Atë natën e pari, këmë tha, ka tha, jo, asë kam për herë të parë që di, asë di që ka u dashnia, se 16 vjeqare kjo. 16 vjetë. Unë isha 18 vjetë. Në realitet, unë isha 20 vjetë. Se kemi 3 vjetë, 4 diferencë në mes. Edhe, kështu ka qenë, dashnija e parë, martesa e parë, edhe kina metë në qëto, kështu që po mjetë marak me posën e tjetër, po... Po shim, nuk është bonë. Në një alime ju, kur e patë për herë të parë, si ju dukë, qëfar me në... Vi që edhe dishka pak për ndërhi, këta e ku mashtru me një fotografi. Qatë të deshte me dalë, unë. Qatë të deshte me dalë, hajde. Kjo dhe të tregona. Hajde të tregona, pra. Edhe në qashtu një fotografi e ku më po ma ka pru vlau, fotografi të këtina. Para se më martu? Para se më feju. Okej. Edhe e ku më këqyrë atë fotografi, e ku më analizu mirë, dhe më ka pëlqyje. Po ishë problemi tani, unë a i pëlqej ati, as i pëlqej, se më kjo më pëlqej. Po tani mirë, mirë, kërë më martu, më jadullu mirë, adin
Ja, pëlqim. E pëlqim njëri tjetrin, pas edhe vazhdojmë. Edhe kena kalu kohën që sa vjet martes? 58. Kur një herë një shëplak janë i fymje, nuk e kum pas për ti. Kur fyje se kam, asë shanë naunët, se shqiptari, kur gjë më zboft, e ka pa katë shprehi, e shprehi me shanë, me kur njëra. Mirë kena kalu gjithë, tani u banë fëmija, problemi me eduku fëmin, problemi me shkollu fëmin, e shkret aja mundësia që e kishe me ma për qatë fëmin.